Operacioni me emrin e koduar shpirti është vijimi i dytë të tjerëve, të zhvilluar në vitin 2018 dhe 2020, shefi dhe kulmi. Sipas një njoftimi të SPAK-ut, nga hetimet e bëra nga muaji maj 2019 deri në janar 2021, është bërë mundur të mblidhen të dhëna të rëndësishme ndaj 38 shtetasve shqiptar, pjesëtarë të katër grupeve të fuqishme kriminale të organizuara, të cilat kishin vepruar nga viti 2014 deri në vitin 2017 në Shqipëri dhe në kontakt me organizata kriminale bareze. Dhe gjendje të dërgonin në Europë, duke e zbarkuar në pulja, sasi të konsiderueshme lëndë narkotike, jo vetëm marihuanë, por dhe heroin. Një moment i rëndësishëm që duhet të themi këtu është pa diskutim, hetimi i gjithanshëm që është kryer, është evidentuar dhe provuar plotësisht i gjithë zinxhiri, duke filluar nga prodhi, kultivimi dhe prodhimi deri në transportin dhe tranzitimin në Itali të lëndëve narkotike. Arrestimet e sotme kanë nxjerrë në pa dhe lidhjet e grupeve kriminale me zyrtarë të institucioneve të drejtësisë dhe rendit. Në pranga ka përfunduar dhe prokurori i Vlorës Maksim Sota në arrest shtëpie. Ishte në drejtori i policisë së Vlorës në kohën e aktivitetit të grupeve, Ilirian Balla, aktualisht në sektorin e luftës kundër trafikeve në policinë e shtetit. Festim Lela, i shefi rendit në Fier dhe një periudhë kohë pjesë e sektorit antidrogës, i arrestuar më herës i përfshirë në trafikimin e 2.5 ton marijuane drejt Italisë. Artur Krasniqi, oficer policie në portin e Durrësit, si dhe Agustin Deda dhe Hekuran Marku, të cilët në periudhën për të cilën akuzohen se kishin role aktive në grupet kriminale, ishin pjesë e grupit të shoqërimit të ministrit të atëshëm të brendshëm Semir Tahiri. Sipas njoftimit të SPAK-ut, zyrtar publik në disa raste e pronarë të drogës kanë garantuar jo vetëm nga ana toksore, por edhe detare në Shqipëri që dërgimi lëndës narkotike destinuar në brigjet e puljes të kryej me siguri të plotë. Hetimi që çoi në zbulimin e skemës së veprimtarisë së grupeve, por edhe të shtrirjes së rjetit, u ndihmua edhe nga rrëfimet e katër të penduarve, anëtarë të grupeve, të arrestuar më herët në Itali. Kanë ndihmuar duke në dhënë të dhëna të hollësishme. Nuk kanë qenë thjesht pjesë e grupeve kriminale, por kanë patur një rol të rëndësishëm në përbërje të këtyre grupeve kriminale. Përveç arrestimit të pjesëtarëve të katër organizatave kriminale, është bërë dhe sekuestrimi pasurive që ato zotronin, kryesisht në qytetin e Vlorës, në Kavajë, Tiranë dhe qytete të tjera të Shqipërisë. Bëhet fjalë për apartamente, troje, restorante, njësi tregtare, katër shoqëri tregtare bashkë me asetet e tyre dhe disa automjete. Në total, llogaritë që vlerë tyre të jetë mbi 3 milion euro. Gjatë disa goditjeve që u janë dhënë ndër vite këtyre organizatave kriminale, janë sekuestruar edhe 6 tonelata lëndë narkotike, marijuanë, duke i hequr atyre të ardhurat të vlerësuar në mbi 55 milion euro. Drejtuesit antimafias italiane, por dhe të Eurojust, folën sot me tonë entuziaste për bashkëpunimin në palën shqiptare. Shqipëria dhe Italia kanë ngritur skuadra të përbashkëta hetimore, funksionimi të cilave, siç u shpreh një prej drejtuesve të Eurojust, është një model i paprecedent edhe në nivel europian. Për zyrtarin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.